Nolioja palec, a ka buva na isana, qa u bo? Ja, me ka bu, s'ke ka bu veç. Nolioja, unes jam palec. A bën librezën e kirrit edhe lene qarkullinit. Po, mara që është zban? Qo është plus 5, 3 majt. Një majt, o dreqit, hum. Bishta ca kice, s'paske, a? Kena valoj, mushtarike, qfare da, a bëta të më vatë vëdhen. Nana ka marrë dhe njësër a kemi shita? Në varet prej bob stan djolli jem. Qërë ku i ki 5 euro? E lëpistrë njësër ta o, njësër. Po ta ble lëpizëm, po edhe te bobës dësh mi kalzu që po bën nana kur po është bob atë që me lëm. Që gjasht mu? Ua, njës! Uaj! O, po shra njësër. Po ku morë, po që ato 500 euro kur po mi këthenit? 500 euro? Po Bob, prejt brengëm, e di leci, ato 500 euro që 6 mujë që mi ka posë bërqë, mi lajt i krejtë,